Përfundon ndërtimi 5 sfidrave të rinj me dalje nga nën stacioni spitalës. I gjithë investimi i kryer me fondet e OSHE-s shkon në 1.5 milion euro, ndërkohë që është kryer i konstruksioni 9 gabinave së bashku me shtrimin e kabullit të tensionit të mesëm, 20 kV me gjatësi 22.3 km. Fidrat janë lidhur me sistem UNAZ-e dhe kanë përmirësuar ndjeshëm furnizimin me energji elektrike të qytetit të Durrësit. Administratori i OSHE-s Adrian Çela, pasi ka inspektuar punimet që janë kryer në stacion, tha se nuk do të ketë më ndërprirje të energjisë në Durrës dhe sigurohet mbarvajtja e sezonit turistik. Është më së qartë që me këto fidra dhe në sistemin UNAZ që lidhen me nën stacionin e Shkozetit, qyteti i Durrësit do ketë të garantuar cilësinë e furnizimit tashmë, nuk do të mungojë furnizimi i energjisë elektrike. Brenda vitit fillojnë dy fidra të rinj në zonën e plazhit për të garantuar muajt e sezonit turistik. Janë rreth 10 milionë euro të tjera që ne po investojmë në qytetin e Durrësit. Vlen theksohet se gjithë këto investime janë investime që kompania po i bën me të ardhurat e veta. OSHE ka planifikuar investime të reja për rajonin e Durrësit, ku më i rëndësishmi është ai për ndërtimin e 4 fidrave të rinj në Shkozet së bashku me rikonstruksionin e 65 gabinave me vlerë 4 milionë euro. Për të përballuar ngarkesën gjatë sezonit turistik, OSHE ka planifikuar ndërtimin e dy fidrave të rinj në zonën e plazhit dhe ndërtimin e një nën stacioni elektrik në gjirin e Lalzit.